interview for School One, pra e programit që kemi me Komisionin Europian, Ismet Nanushi, është shkollë relativisht e madhe me 705 nxënës të treja cikleve, pra parashkollori, cikli ulët dhe nëntëvjeçari. Janë 28 klasa, e pajisur me gjitha instrumentat e laboratorëve, pjesa e ambienteve sportive. Komisioni ka përdorur si puna mbarë. Sieni. Komisioni ka përdorur si njësi zbatuese UNDP për të gjitha shkollat, për të dyja programet, edhe EU for School 1 edhe EU for School 2. Po gja e madhe në shtrirje, ha? Është një nga shkollat më të mëdha që kemi në programin e rindërtimit. Pas Aradina e Kajo Karafili edhe Mamina si kjo është shkolla më e madhe. Dallë vale. Po. Po po. Zona ku ndodhet kontest. Ku është ata ministri kemi në 700 zonë. Hello, how are you? How are you? Good to see you. Imja. How are you? Good to see you. How are you? How are you? All good? Këtu normalisht është gjimnaz, është shkolla e mesme e bashkuar, kemi edhe grupe që nga kopshti dhe deri tek shkolla e mesme. Kjo është objekti i tretë që fillon me programin e rindërtimit në këtë njësi administrative. Me blokun e ne kemi mbaruar dy me fondet e qeverisë shqiptare, që janë aktualisht funksionojnë, domethënë. Kjo dhe Vosi dhe Liperi janë dy shkolla tjera të cilat janë me programin e BE-s me donator me PNUD-in, kështu që kemi 4 objekte të reja lehtësimi, vetëm në njësi administrative, plus një kemi realizuar me buxhetin e bashkisë, për t'i dhënë një mundësi sa më të mirë nxënësve që të edukohen në kushte optimale. Besoj që do jemi gati për vitin tjetër shkollor. Super. Very good. This is probably our biggest site so far. This one. This one, yeah. The majority of phase 1 will be done by September. This one will be around mid-November. And only I think 3 akvatai that are waiting permits, but all of the rest will be done. Doshi Repari is waiting a decision. Which are the other two in Tano? Është një set me set kolla, praktikisht kombinuara U for School 1 dhe U for School 2, po që është proces normal dhe që nuk vënohet. Okay. Sa e që kanë probleme me bashkit, ndërhyme dhe i përshpejtojmë. Po në të rësi nuk është se ka pas probleme. Okay. In all of our earthquake projects, like I promised you in Brussels, I'm integrating the transparency and the building back together in all of the 4 projects that and we have. And we're doing consultation processes. Yeah, yeah, yeah. And here we have building back better 5 principles. So seismic, the physical, accessibility, persons with disabilities, ramps, elevators, environmental, energy efficiency, solar panel demonstrations in some of them in the municipalities, as well as health, psychological, medical rooms because of corona, and safety, emergency exits and everything. Very so good, thank you. We're very proud so far. Thank you.